Alma Pura, mjek e epidemiologe pranjësisë vendore të kujdesit shëndetësor në Pogradec, na bën me dije për televizionin Sostat, ecuritë e COVID-19 përgjatë periudhës shtator-tetor-2023. Mjekja bën me dije se në muajin shtator ka pasur një numër raste shumë të ulët, krahasuar me vitin e kaluar. Në njësinë vendore të kujdesit shëndetësor në Pogradec dhe në qendrat shëndetësore të rrethit të Pogradecit, janë kryer 136 rapid teste, ku nga këta 51 janë meshkuj dhe 85 femra, ku nga këta kanë rezultuar 49 raste pozitive me COVID-19. Përgjatë këtij muaji tetor, deri tani janë kryer 63 teste të shpejta, prej tyre janë 14 raste pozitive. Rastet pozitive kryesisht kanë qenë të shpërndara në fshatrat Velçan, Dardas, Udënisht, Proptisht, ndërsa aktualisht 2 persona janë aktiv në qytetin e Pogradecit. Nga komunikimi me mjekët e familjes të qendrave shëndetësore, na bëhet me dije se gjendja shëndetësore e këtyre pacientëve është e mirë, nuk ka patur asnjë rast të hospitalizuar dhe janë trajtuar ambulatorisht në shtëpi. Njësia vendore e kujdesit shëndetësor në Pogradec na bën me dije se mosha e tretë është më e prekura dhe aktualisht situata është nën monitorim.